Shokuese, baba i shqiptar mbyll fëmijët në bodrumin në shtëpisë dhe i lë 2 ditë pa ngrënë dhe papir. Zbardhet si u zbulua ngjarja tronditëse. Një baba shqiptar ka futur në bodrum 4 fëmijët e tij dhe për 2 ditë rresht i ka lënë ata pa ngrënë e papir. Ngjarja rënd ka ndodhur në Vitomiric të Pejës ku për 2 ditë rresht pa ngrënë e papir janë ngujuar 4 fëmijë në bodrumin e shtëpisë së tyre. Gjyshi i familjes ka denoncuar këtë ngjarje në polici dhe tashmë kryefamiliari me iniciale RZ ka ranë në prangat e policisë. Ai kishte lënë 4 fëmijë të ngujuar dhe mbi vajzën e madhe 15 vjeçë kishte ushtruar edhe dhunë fizike. Gjyshi i fëmijëve ka rrëfyer se nuk ka arritur që ta ndalojë dot për shkak të shëndetit fizik të dobët që ka dhe është detyruar që këtë çështje ta lënë në duart e policisë. Tashmë rasti po trajtohet nga prokuroria themelore në Pejë. Babai i 4 fëmijëve është dërguar në qendrën e shëndetit mendor ku ka kryer kontrole mjekësore dhe rezulton të ketë probleme të shëndetit mendor. Neuropsikiatri Nusret Pepaj është shprehur për mediat kosovare se burri në fjalë është pacienti i njohur për këtë qendër, pasi ka pasur edhe më herët probleme. Pacienti është dërguar në klinikën e psikiatrisë në Spitalin Regional të Pejës dhe po qëndron aktualisht në dhomë izolimi, pasi profesionistët kanë konstatuar sjellje agresiviteti tek ai. Sipas shefit të repartit të psikiatrisë në Spitalin e Pejës, babai në fjalë nuk pranon as ushqim, as ilaçe.